femrat e huja. Po mos ja fut kot try zoti, edhe me rrit nivelin o vlla, gjuj luan se çka 30 direkte. Prit Ja, o pra vlla se do ta dola. gjuj ty. Parnaj e kam lënë 29, se thot aty prek Luanin, 30 direkt e shkon, bole cjap. Po do ta gjuj pra ty, ta mbyllim gojën se ngele duke na thon 124 dhafe. Kam 4 orë që rri me ty s'haj e s'pi. A dalet pres o vlla, ma shit qat Luan re. Si ta qijat e Luan? Ma shit o vlla, ma shit, ma Po hell. pritë se kam audiencë burrë se se kam pas kurrë në jetën time, po knaqem. O vlla, mos dil ti po e dalun re. Pse do ma gjush ti mu? Je... Ah. Po e dalun re, po vim quest, a ma gju Luanin quest re, se se kom problem se më plas trapi mu prit vlla. o vlla të Ore, karikohem, ul, prit o tila. karikohem, prit se unë e kam direkt me bankën, 30, 30k, 30k janë i Luan, apo jo njerëz, të karikohem o burr. O tila, unë kom 1500 veta live, unë për një Luan, je 1500 ti kisha, po ti kisha 20.000 veta live, unë për një Luan ikun nga live, jo vlla, a vje, a vje marrë në quest re. E shef është i kërko lekët me stil. Jo me stile o vlla, po të rritet edhe ty fama o tila, sa vet ke o vlla? Bo nuk du famë, burr se kur futem me ty kam famë, vetëm për me me vike ty, për sotin. Petrit Loku thot ka ofendu Boleciap. Po, qa, a, qa të hallë kamon. A, pa, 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 qarë mërzi e kamon. Do t'ja gjujë njerëz atë Luanin, po me i kusht, që ky mos më kërkoj lek ti ull ke GoFondi, se nuk kam. Jo, jo, hidhi ke GoFondi pra rë. Ty për zotin ti. Po, rë, po, se mrapa kur shofin si ka hedh tila. Okej. Jo, jo, prej men se më shkujtin edhe komente o tila. Kur të shofin e vlla si ka hedh tila, Ore, thonë, haj. a je këtu tani me mu që ke rastin? A do t'i kërkosh njerëzve, as do t'i kërkosh njerëzve? Për qa? T'i kërkosh leke pra për GoFondin ta, qa do bësh, qa s'do bësh, e sa do e mash hap GoFondin, mirë pak gjërat më serioze, se s'po bëj shaka. Po du të marrë në quest jo vlla, se si kena me thirrë njerëzit tune. Si do t'i thrasim, ja ku i ke njerëzit, ti këto nuk janë budallin, këto kuptojnë. Ai që don të shko ke GoFondi edhe të shtyp lekët, shkon poshtë 50, 100, 200, 300 i kalon ty të vjen emaili. A të vjen emaili? Shi si tallë pillin kjo. O, tila! Po nuk ban GoFondi duke hap lojna, mor vlla. Pse pidhin, pse ishte kjo tani se na bone meme, se s'po të kuptoj, qa janë këto? O Tila, ti po thu pse s'po hap GoFondin, ne na ty lujtë o vlla, myllë lojën, dil ti, hajde në quest ke unë, e po hapim GoFondin ore. Ne mirë më nxjerr mu se s'di. Dil, nga Dil lajti. pra, Ikë. kar. Ik mër drejq. Unë 135.000 euro kam qef të blej i Ferrari eci me autobus. O, zoti madh, o, zoti madh. A, prit. Ku ta shtyp këte më? Ik, ma parë zotin e madh. O Tila, pse o vlla në fillim? E, Më fole mirë, tashi fillove mi ktheve fjalë kundërta. pse më fute këtu, more? Si pse të futa? Du gues dritare unë, të rrinë dritare. Do marrë të ke unë ti? Po, pra, s'jam në dritare këtu, prit ta fut Viktorin. O, o je live ore. Ja, do na ndihmoj edhe Viktori. Pyete hero. Tila. Nuk ju dëgjoj o bish. O Viktor, a do ndihmoj gjë ke GoFondi vlla? No, nuk do, nuk do me lujt, nuk do me lujt, i ke rrini bashkë. O, pse s'na ndëgjon? Tani në gjosh. Po jo, mër, ai po flet kështu, o Viktor thot, a do na ndihmosh ke GoFondi, thot. Çe GoFondi? GoFondi Arushës. Në shërë, ha problemi ka. Me problemin e shëndetit vet. Kush Arusha Fuchs? Ky më lart, more. Me pashi mi, me pashi mi, me vje keq për ato kam që i kishe pre në aksident. Te Pavarësisht. po thot, për zotin. Ja mër sa njeri mirë Viktori, o njerëz. O Viktor, ti ke zemrën e madhe. Ky ka hapi GoFond për 135.000 euro. Ti ke zemrën flori. A do na e ndihmosh këtë se gjithë thash gjithë nga pak. Jo, unë ndihmoj kështu me lekët e mia, ndihmoj. E di unë gjithmonë kellon, po s'ta ka ditë njëri këtë e dim ne, po po thona Unë aty.